Informata të ndryshme rreth efekteve të vaksinës, të cilat kanë rrjedh gjithandej, kanë ngritur dyshime në masë nëse duhet marrë apo jo atë. Më shumë dilema në krejt këtë situatë kishin kategoritë më të ndjeshme përfshirë dhe 7 zënat e nënat gjithënse. Por së fundmi në shumë vendet të botës e edhe në Kosovë, profesionistët shëndetësor por rekomandojnë vaksinimin e grave 7 zëna. Argumentet janë të bazuara në pacientët të cilët janë të vaksinuara dhe janë të infektuara me COVID, që kanë kaluar shumë lehtë me përjashtim të pacientëve shtatë zona të cilët nuk janë të vaksinuara dhe janë të infektuara me COVID. Po ashtu edhe qendra për parandalim të smundjeve infektive, si dhe kolegji i ginekologëve dhe obstetrë në Amerikë kanë rekomandu që shtatë zona të vaksinuar, duke pas parasysh imunitetin në shtatë zona të cilat është i zvogluar, po ashtu edhe smundja atakimi i shtatë zona me COVID, po si deri te numri i madh i komplikimeve, kështu që rekomandohet që shtatë zona të vaksinuar. Konsideroj se duhet ketë edhe më shumë. Fakti që kemi ekspertë të thonë që duhet vaksinohen edhe nuk ka asnjë efekt anësor vaksina, unë konsideroj se gratë nuk duhet hezitojnë për të vaksinohen, nga se ajo i mbron shëndetin e tyre. Ministrisë Shëndetësisë për këtu i bajtire që me gjetë, dhe, si me thonë, format të cilat komuniteti i kap informacionet në njërën që shaj kuptën mas mirë. Drejtori i klinikës së ginekologjisë në ÇKUK, Jakup Ismaili, thot se nuk ka pas ndonjë rast me efekte anësore as të nëna e as të fryti. Jo, për kundrazi, të ato shtatë zonat të cilat janë të vaksinuara, tek fryti janë gjetur antitrupa, këto që edhe fryti është i mbrojtur nga infekcioni me COVID. Po ashtu, preferohet, rekomandohet që edhe lehonat, nonat gjithënse të vaksinohen, sepse nuk paraqet asnjë komplikim, asnjë problem tek fëmijët. Të pyeta për shkakun se ende nuk po vaksinohen moshat e reja, fëmijët, për atë nëse ka antitrupa një poshtë, një në barkun e nënës, sa paraqet të lashe? Nuk paraqet asnjë të lashe, do të thotë që me faktin që gjenden antitrupat edhe në gjakun e fëmijët, mendoti po është që edhe fëmijët janë të rezistent ndaj COVID-19. Në dhe në qëse infektohen, simptomet dhe dhësë janë shumë të lehta. Ministria e Shëndetësisë në kuadër të fushatës sensibilizuese u bëndhirje të gjitha kategorive të lejuara për të vaksinuar. Prandaj, në bazë të rekomandimeve të Organizatës Botnore të Shëndetësisë, Qendrës për Kontrollën e Sëmundjeve në Amerikë dhe Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, grave 7 zëna dhe nënat gjithënse ju lejohet vaksinimi kundër COVID-19. Ju bëj apel që në bashkërëndim dhe me këshill të mjekut juaj ginekolog të vendoseni për vaksinimin tuaj. Për më shumë, nënat gjithënse duke u vaksinuar. Me gjitha të, Besim Kodra nga Shoqata për të drejtat e pacienteve konsideron se duhen përdore dhe format të tjera për sensibilizim dhe vaksinim. Realisht, procesi vaksinimit është përcjellë me shumë parregullësi, si më thonë, nuk janë respektuar termine si nga ana e institucionëve që i kanë vaksinu, si nga ana qytetarve nga njëherë, edhe ka pas, si më thonë, guzhma të mdhaja në një anë, si më thonë, bëhet kërkesë vaksinoni, sa më shumë në anën tjetër qytetarë shkojnë, duhet të presin me orët e tana për me marrë një vaksin, edhe kjo si më thane zbej motivin e tyre për të vaksinuar. Unë konsideroj se ministria duhet të gjej forma alternative për me rrit procesin e vaksinimit, sepse kjo është e vetëmja form që neve në nëndzirë nga kjo stat. Pak dit pas kërkesave publike të mjekve, Ismaili thot se interesimi për vaksinim është rrit, marë parasysh edhe rritjen e numrit të prekurve me COVID ditëve të fundit. Po pastirev të Ministri Shëndetësis, Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, edhe disa deklaratave nga ona jonë, është rritur interesimi shtatë zonave dhe kemi mërënda ditës 15-23 thirje që interesohen se atë vaksinohen a jo, kështu që me kompërshtimin që në 10 ditë që në fundit është rriti interesimi shtatë zonave dhe kanë filluar edhe atë të vaksinohen. Me rritje në numërit të pacientët të infektuar me COVID, është rritë edhe numëri i shtatë zonat të cilët janë të infektuar me COVID. Për momentin, në raportin të dedikuar për COVID, janë të hospitalizuara 10 pacientë. Si është gjendja atyre? Gjendja atyre është stabile, me përreshtim të njënës e cilë është me oksigenoterapi, mirë po stabile, mirë po kohë paskohë, është e detyruar për shkakt problemeve respiratorë, është e detyruar të përdor oksigenit. Vaksina është mjeti më efikas kontër COVID-19.
mos bini pri e keq informimit. Unë jam vaksinuar, vaksinohu edhe ti. Ruaj jetën tënde dhe të tjerëve. Në Kosovë është duke u realizuar procesi i vaksinimit të të gjithë qytetarët dhe atë nga mosha 18 vjet me të gjitha vaksinat, ndërsa prej moshës 16 deri në 18 vjet me Pfizer dhe prej moshës 12 deri në 15 vjet fëmijët me indikacione shëndetësore, po ashtu me Pfizer.